Në ruar të leshikuës, si së këthejmi sërish në studio, ekonomia gjithmonë më, më shumë është bërë pjesë e debatit politik, konceptet deri diku abstrakte, si taksat apo nivelli taksimit apo të ardhurat që realizohen bugjeti e gjitha këto, janë bërë më të prekshme për qytetarët në momentet kër rritet qmimi karburantave apo qmimi energjisë elektrike. Për këta rështu e partijat demokratike, jo pa një prapavi politike, për po gjithë se si këtë do të diskutojmë, gjatë seansës fundit plenare, para që ti dy projekt ligjet, cilat u rëzuar nga mazhoranca, njëri kishtë të bënte me ullin e tatimit me vlerën e shtuar për energjinë elektrike në 6% nga 20 që ës që ka do të silët automatikisht ullet të shmimit të energjisë elektrike për qytetarët, por edhe reduktim të taksës i qarkullimit e cila paguet në gjithdo liter karburant, që ka do të silët gjithashtu edhe një ullet të shmimit të karburantit që përdorin vendin tonë. Debatet në parlament ishin të shumëta dhe në pleksën zidet të ndryshme politike të qeveris, asat kaluar dhe kësa aktuale. Për të folur pak për këtë, pra të ke fundit për të folur për gjepat tanë, kam kënesin të kemë në studio Jorida Tabakun, për shëndetje mirë se erdët. Falem dhe rëpërtesën. Deputete Parti Demokratike zëtë nëse grupit parlamentar, Dervin Ervin Bushadin, Deputeti Parti Socialiste, për shëndetje mirë se erdët. Falem dhe rëpërtesën. Nërë sekretar për uh, ekonomin Parti Socialiste. Sekretar i këshillit Ekonomik. Sekretar i këshillit Ekonomik. Hmm. Mirë, atër e të nërruar të leshikues, unë e fillovëm e Jorida Tabakun, i jo më kotë, sepse Zunja Tabaku ishte propozuës se së bashku me Edi Palogon, pra Unë i kam këtu për para, falim ju për dëshamirësi që misohet, por për para se të futemi në këtë diskutim, leo në bëj një pyte politike, Pse keni refuzuar të jeni kandidate për zjedhe bashkis të bashkisë tiranës? Unë nuk e di, nuk e kam këtë informacion, gjithë gjë që po ndodhë me zjedhe për bashkinë e tiranës është mediatike. Nuk ka pasur asë një komunikim me mua, asë një gjë që unë, asë një propozim që unë të refuzoj, unë gjithë do që ka të gjuar, kam të gjuar media. Do më thërë nuk është se keni pasur uh, takime kërëtari Basha... Gjdo gjë që kam dëgjuar për vetën time për zgjedhjet ka qënë mediatike. Do të pranonit ju në që se do të propozon dhe partijet demokratike ka për Un tiranën? Unë nuk, nuk di që të ketë akoma diskutime konkrete. Si doj që tjetë, kush doj që tjetë kandidati partijet demokratike për tiranën, për balë kandidati partijet socialiste do të ketë rezultat shumë të thelë me këtë që po ndodhë me qeverin dhe për më tej për për ta lidhur për ta lidhur diskutimin pyr, pyr me situatën ekonomike në cilën ndodhen. Unë nuk mund të supozoj diçka që çfarë do të ndodhë të ardhmen, po të them që çdo gjë që lidhet nuk me, pak me emlë, lidhet me si uh, pjesën pate. e kandidimit për Tiranën ka qenë vetëm diskutim mediatik. Çdo gjë që ndodh është diskutim mediatik. Dakor, atëherë në këtë kuadër diskutimi mediatik që ta bëra shpeshojmë diskutimin kur do ta njoftoj Edi Rama kryetarin kandidatin për kërëtat bashkisë Tiranës. kandidaturave, jam gati të vim po me zonjën tabak të dhe diskutim rezultatin në bazë gjedeve elektorale. Kër, mendoj... E kuptu e zonjën nuk do të flasi për vetën dhe ju nuk do një të flisni për afadet, po që besoj se do të ndodhin nesër, sepse të pak të në kërëmi si Rama në takimet e fundit që pate me deputet, ta derit mërkur në avërsarshme më do të kemi në gjithë emrat shpesoj këthimi i vizitës nga vizita në Emiratet e Bashkuar Arabe. Mendoj që kërë proces, proces ka qëni i ndjekur ngushësisht nga media dhe nga qytetarë, sepse ka një interes kuptohet të logikëshëm për përligjur pa tjetër. Me që të mendoj që Tirana e meriton, së dëmos në basë, letë themi farsës fundit elektorale, një kandidatur dhe një gardë vërtet për të shtruar platforma që me të vërtet do ndryshonin qytetin e Tiranës. Kështë që mendoj që në fakt nuk mendoj se është në avantasht partiz demokratike vënesa, sepse pa kandidaturës, kandidati partiz socialiste, si do që tjetë në velen e ti do të ketë, ose kandidatja, në velen e ti do të ketë dhe punën e qeverisë, kurse nga anë e partiz demokratike është do vënes, do duhe që të bënte diferencën në ndryshimin e imajit, që do siltë edhe personal, kështë do që t'ishte për të marë, apo për të rikuperuar sa më shumë mendoj nga abisi i matë që si ka ndërmjet dy forfëve. Në dakord, nuk është debat për tiranën, jo, nuk por nuk partia demokratike tiranën, po. pjesën programore dhe pjesën e vizionit e, e, e ka gati, pjesën e politikave fiskale e ka gati, paketën e programit ekonomik e ka gati, këshu që për një të kuj, qeveri, të, të tiranës, që, sigurisht që të, për zgjedhjet lokale, dhe sigurisht për një parti që është në qeverisi dhe që pretendon që ka ka shumë figura, kjo vënes më duke dhe pa falshme nga anë atyre. Ndërkohë që nga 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 jonë është një proces i cili uh, po vazhdojnë dhe që po, po ka uh, si mbështetjen e strukturave po dhe... Kan, fakti që kanë ka shumë figura për vënën është, në dëmë në këtyre për ju du të i bje që ju uh, keni pak figura? Fakti, fakti që janë në qeverisje duhet indimon të që të kishin më shumë figura dhe mm -hmm. po flasim një ose dy emra. Ndërkohë që nga Taka. partia demokratike kemi një, një diapazon akoma dhe më të gjërë personajës që po diskutohen, politikash, person Nuk gjuar diskutime media. mediatike, sepse Dakur. strukturet nuk janë bledhur akoma për qytetin e tiranës për dhenë pjesën përfundimtare, ndërkohë që pjesa e bazës, seksione, grupë seksione, mënyra se si neve kemi organizuar, mm. kanë pasur diskutime për përthuaj se dy muaj. mirë që kemi hyrë në mëndin e kretarit, për dërsa jesu kam bledhur me strukturet e tiranës, dhe se këshybje, nëse janë diskutime mediatike, nuk, diku nga kanë, diku, diku kanë dalë. Diku... Nuk, nuk e bënë vetëm punën kretarit punë Ka, ka e, e, fakt, e blydim, jo, në strukturën e pakos. E mbyllim në fakt është vend diçka tjetër, në fakt që zoti Bash është treguar me të vërtet altruizkse rade, më shumë se sa në fushatat e tjera, për arsyes se në radh pa nuk do kandidoj vetë, dhe mendon që do t'i hapi rrugën dikujt tjetër. Dhe dyta, për kaç shko, ka mbajtur në sirtar plane dhe politika për zhvillimin e Tiranës, cila nuk i ka zbatuar për të lënë kandidatet tjetër që Ervi Mushati nuk duhet të sa më mirë, mirë ndërkohë në që 4 vjet kishte gjithë er, kohën për të Ervi Mushati nuk duhet të thotë që jeni më komod kur bëhet fjalë për Tiranën sesa për çështën ekonomike apo është perceptimi im i gabuar. Këthejmi të qështë ekonomike. Këthejmi të, të qështë ekonomike. Atere e fillohi me zënjën tabaku e cila ishte propozua se unë jam shumë d'akord, akord, po do një të vazhdojmë me kiranë. Jo, diskutimin po, e kemi për qështë ekonomike. Diskutimin e kemi sës... për sako nuk kemi emra konkret. Pritëm pritëm thuaj se një orë për diskutuar për, për qështë ekonomike. Atere e flasin për qështë ekonomike, sepse të emra konkret nuk kemi. Në qështë ekonomike, unë kam dy projekt ligjet tuaj dhe nëse në fjallabijel në relacionin e projekt, në relacion, në projekt për taksat komptare të ndryshuar për të bëtë fjarë për taksën i qarkullimit dhe benzines dhe gazolin, që të saktojtë në masë 7 lek litri për benzines dhe 7 lek litri për gazolin, për pozimi juaj, unë gjej një shifër efekti shtesot që kam paguar shqiptarët për gjepat e qeverisi, efekti se cilës për rritjeve që i është bërë kësaj takse, janë 2 herë, thonë ju, në 2000 brenda 13 muajve, është 56 milion dolar në vitë. Pa, një ja një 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 dhjet, në 112, në në 112 në vitë. Nuk një një gjej në këtë relacion një moment Se si do të zëvënsojt këto 56 miljard, milion në dolar nëse taksa ullet? Në fakt, propozimi që partia demokratike bëri në kuvënd në lidhje me të dy elementët si karburantin mm -hmm. dhe energjin elektrike, erdi në bas një analizaj që ne bëm për strukturën e taksave tek një litrë karburant. Mbi 60% e qmimi të një litri karburant që merë konsumatori janë taksa në basë kësaj analize, në basë ju renditën në gjitha taksat, u pa e që peshen më të madhe dhe rritjen më të madhe, e kishtë të taksaj qarkullimit që urrit në mënyrë të pashpjegushme për dy vite me radhë, vjetor 2013, vjetor 2014, me 100 lek plus të vëshën, shkon të 220 lek një gjdo taks ka një logjikë ekonomika. Gjdo taks, për shumbull, rritën të atim fitimin nga 10 në 15%, rritën të atim bitartë dhe gjdo lojtartë të rrët personale, rritën shumë taksa, por me justifikimin që kjo është vizion e tyra. Kështë din të bëjnë, të rrisin taksa që të mbushin bugjetin e shtetit. Ndërkohë që, që taksa i qërkullimit... Në fali që po. përdo presto janë diskutime ju një dhe petagogi ekonomisë janë diskutime ekonomike jo në Shqipëri, po të Vision, përbotshme. Vizioni ekonomiki të e këtë po themë, nuk po e diskutoj. Vizioni i tyre është i tilë që rrisim taksa dhe mbushim bugjetin e shtetit në rastin e taksës e qarkullimit, rritja e taksës e qarkullimit... Ndë një saksimit, a ishte rritë van bode, a i cili për nevoja imediate, financiare, likuiditetesh e futi i pari si Ministrë Finansa është taksën e qarkullimit? Duke zëvëndësuar dy taksa, taksën mm -hmm. e registrimi dhe kolaudimi dhe taksën e qarkullimit, që ishte 9.900 lek në vit, mm -hmm. dhe u bëj një logaritje nga kjo 9.900 lek në vite shpërndar gjatë gjithë viti për përdorimin e një makine mesatare, u vendos taksa e qarkullimit 7 lek për liter. Da. Dhe rritja nga një logjikë ekonomike një taksa që ishte 7 lek për liter, në një taks që ka shkuar 27 lek për liter plus të vëshën e logaritur në bikë të, sigurisht që nuk kas një bazë ekonomike përveç dëshirës ose të dopsoheni, si ose të dopsoheni tha kërëminisës se tim lëdhe nuk më ndërpre për të i këthyrë pyëtjes që më bëre, mm -hmm. uh, propozimi i partiz demokratike u fokusua tek efekti financiar që, që taksa qërkullimi do të kishtë në mënyrë konkrete, por duke pasu parasysh, ne fillon një, diskut, një, një diskutim shumë të gjërë publik, dhe diskutimit ton publik ju bashka në gjitë një investigim nga autoriteti konkurencës, ju bashka në gjitë opinione që patën nga shoqata hidrokarbureve, ekonomistë dhe gazetarët ekonomist e mbështetën këtë, duke, duke sugjeruar që kjo struktur taksash, nuk ka rëndësi për mua, për ty, për, për zotin bushati që përdori makinën, se paguajmë neve 60%, kështu që do qeveria, kështu do paguajmë, kur të vim në nese, do të ndryshojmë. Por kjo prek në mënyrë të drejt për drejt ekonomin. 0,7% e rritjes ekonomike, Mm -hmm. të Shqipëris, dhe kur Shqipëria e ka rritin ekonomike 1,89%, 0,57% a bërë një diferencë shumë të madhe, preket si rezultati vetëm mos ullisë të qmimit karburantit, qmimit e produkteve bujësore, qmimit e produkteve më përgjithësi, Unë ka marrë një, një të dhënë këtu për shumbull, rritjen e qmimeve për në ngrupin fruta në, në shkurt, 14,6%, zarzavate, 13,8%, so, dhe thënë, të gjitha si rezultati qmimit karburantit, Jame dhe më leta dhe... përfundoj logikën. Dhe gjukimi që patëm ne në këtë ratë, rast ishte uh, rritja e takses e karburandit me një efekt për 112 milion uh, dolarës në vit, kishte hapsir po? të mënyra dhe struktura aktuale se si është programuar bugjeti Shqipëris. Uh, vitin e kaluar, një pjesë e madhe dhe taksave që këto kanë rritur, të gjitha janë me mos realizim, 20%. Ku i gjenë lekët bugjeti shtetit? Qëfar dëndo thënë që, që ulin këtë taks? U rritë atim fitimi 50% dhe është nënrealizuar 20% nga rritja si pas raportit Bankës Botërore, 1 miliard dolar... Një sekund, dolar... tani do t'ju ndërpres, po, me gjithë një një respekt, 1 sekund. Një, një, një miliard dolar, 1 zhe... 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 një... miliard dolar evazioni se... fiskal, ja ku shapsira. Tani do t'ju ndërpres, e pare po. njërë, unë nuk jam palë me zotin Bushati, kështu që unë kam të gjithë tagrin t'ju pres në presë po në rrasë e gjykoj, në rrasë e gjykoj që ju po bëni një diskutim politik, ose një diskutim të për abstrakt për t'a kuptuar të leshikueset. Në rrasë konkret, ju po më thoni me fjallë të tjera, që qeveria është e paft për të realizuar Të, të ardhurat, ardhurat tatimore, dherit, dokon, dhe rrit taksat dhe tatimet. Dhe rrit taksat dhe tatimet. Kjo është përgjigja juaj. Kjo është përgjigja ime dhe hapsira për të akomoduar 112 mm -hmm. milion dolar të taksa qërkullimi dhe efektin për katës mm -hmm. të qmimi energjisë elektrike e ullën e të vëshës me 14% është ekonomia informale një miljard dolar, ekonomi informale, euh, evazion fiskal, si pas raportit euh, të partnerëve ndërkomtarë që qeveria i vlerëson, ja ku është hapsira, formalizimi i sektorit, përmjërsimi i sistemit euh, fiskal dhe mjërë administrimi, ndërkohë që kjo që po ndodhë me taksat e rritur është vetëm keqë administrim dhe vetëm rritje e evazionit fiskal. Dekor, t'jabin kod e Zotit Bushati. Zotit Bushati, atere në këto që tha Zunja Tabaku, Kuptohet një gjë që, e, dhe është dhe i diskutim që i tërë zunjës të baku, si që pedagogë e ekonomisë e di është i përbotëshëm, kur qeveria ka nevoj imediate për para bën taksim indirekt pra prek të këmallat e konsumit. është mënyra me letë për të mletur të ardhura. Falem për kohën rrath parë. Do doja të thëjë që pavarësisht dy gabimeve taktike të mazhorantës, e para që mund të quatë politike, dhe këtu së se ka në gjithë shumë të keqës, sepse zdo forës politike do ndikoj elektoratin. E dyta, është ajo që thatë dhe në fjëllim që prekës shkarat e që nuk është parë në këto masë, se ku do të gjehen këto para, ku do të zëvënsojnë, për mendimin tim ka tre dimensione i opozitës. Ja dhe unë përpisa ku të kuptojnë. Ku ku ka buar? Thash më në fund për e kuptojnë, pa. Nuk prekëm nga lapsë, si pa më rakë. Kurse unë kam kërësin e sjerën të leshikusë, nuk më ka të bëjmë me tre vizione të rëndësishme që kanë të bëjmë në këtë qështje. E para që ne e pranojmë jemi një forë e majtë dhe kemi një mënyrë i shpërndarje të pasurisa dhe të fondeve publike në mënyrë si më lidhën dhe si rrë i shpërndarje. Kështë që në këtë pikë nuk me ndoj se ka gjë për diskutuar. Ne me ndojmë që ata që kanë ndoshta makinat do të penalizohen pak në të ndërkoj që këto para gjithmonë do të shkënë për qytetarët. Do rrë i me investime, me shërbime më të mira në shëndetsinë, arsime tjere. E dyta, Mm -hmm. Nuk mund të thuet që qmimi uh, i naftës sot është më i lartë se sa ka qëmë në konë uh, e la partia demokratike. Sot është gati 15% më i ullët. Dhe më leon të ambaroj. I, ka, të të, të ka rëndë qmimi në bursa, të thoni. 300%. Po, jo, Nga 300%. 120 dolar në 28 dolar për fuqe. Dakor, për nuk është se... Do të mund përgjigjëm edhe për këtë, pa më rakë. Dhe, dhe, dhe ashtu si që ka vënëre dhe banka botërore dhe fëmënëja, në Shqipëri nuk ka pasur asë njëherë rënjë të kur shmimi ka rënë bursë. Por rritje të qmimi po. Por ka ndodhë vetëm rritje të qmimi. Për herë të parë, në Shqipëri ka ndodhë rë, një rënjë të qmimi. E pranojmë që në strukturën e qmimi të naftës, taksat sot janë më të larta. Pa tjetër, kjo nuk ka ndikuar në rritje të qmimi të e, madrave të konsumit qytetarë. sepse inflacioni sot është në, në tërsisht në parametrat kontroluar, ndoshta pak në, në potencialë. Shënë, 2 2 ,2%, dhe me thënë është 9,3%, 2,5%, 2,2%, dhe qëmimet nuk janë rritur të konsumit për qytetarët, dhe mediatikisht nuk ka pasur. Nuk ka pasur stepje për të mos blerë. Nuk se nuk në dërpreva fare, të Gjithashtu, uh, këto argumentat ekonomikë që mund të cilën që gjdo ullje të qëmimit të naftës me 10% ndikon në një rritit ekonomisë me 0,7%, mund të vlenin për një vënd që është importuas në eto i naftë, në tërkoj që dhe, dhe ne prodhojmë naftë, si do që tjetë që nuk shkon tërsisht kjo logjik dhe një pikë tjetër e rëndësishme mendoj që ë uh, sot të gjitha këto para që mblidhen nga këto fonde do të shkojnë për investime të cilat do të do të marrin qytetarët shqiptar në një formë tjetër të rishpërndarë këtan masa që djetë janë të politikave të majta, për këtu nuk, nuk, po, nuk ka ndohër asgjë, nga misioni, nuk kemi as një levizje, nga misioni ynë që politikë për atë që kemi deklaruar, që nuk të pikë, Shumë dhe njisa, dhe shka... Jo, një sekund, sekund, sekund të bëj një pyet, vetëm, vetëm uh, ulljene të vëshës me 14% ka që një premtim juaj elektoral, Në këtë rast është një qëdim... Të shqit kalim kënë elektrike? Jo, po flasim në përgjithësi, me the nuk ka zgjë ndryshë nga është kënë i premtuar. Mund të për të, pa ne po do një ndrymë rolet, po këtë e kisha pyetje... Ndukë se po flasë dhe gjusë më në kohë, se si Jo, një sekundë... <gjit> dhe pra nuk e kam mërak, vetëm së në, duhet në nërpresim, kështë... Absolutisht, nuk të, unë nuk të nërpresim, jo, jo, jo... Unë, unë nuk kam nërpresim, asë zonja, është debat argumentash, por pyetja logike, dhe me sa duket të tu bashkojme me logik me zonjën tabaku, është që përderi sa keni politikat majta, dhe përderi sa në programin elektoral tuaj e keni që dukt bashkërish për. Të kalujem, po për e të dhe me thë naftën u sërruan. Me në dhatë për gjentuaj. Ok. Shi... si është e mundur që ju nuk pranoni një propozim konkret, ose keni bërë, le të themi një gabim gjukimi në kohën kër ishtë fushat elektorale dhe le të themi bët një premtim që nuk e dinit e mbanit, se mbanit si ishin finansat, si nuk ishin finansat, ose në një moment të caktuar, që do një politikën majtë në shërbim të qytetarve, sepse arsujet po ju let në e thoni. Po, pa tjetër, politikat në ekonomi, duke qenë se nuk është një shkendë se ngurt, zhvillohet bashkë me shëqërin, kanë të bëjnë shumë me kontekstin. Ato që mund të quen të majta në një moment, mund të quen të djatha diku më vonë, apo mund të quen në nasjel, dhe s'kënë nuk ka të bëjnë. Në momenti kur ne kemi vërpozuar një masë të tilë, gjëndja ekonomike dhe financiare e, ishte në një drejtim tjetër, le të themin, nuk kishim gjithë financat publike ndorë, ndërko që sotë në akordans edhe me, me, me një ristrukturim të financa e publike, të miratuar dhe nga FMN, të aprovuar dhe nga banka botrore, është pare udhës që të kemi një një ridimensionim të, të, të kapjes e problemit përsa i përket e energjis elektrike. Energjia elektrike ka që një gangrem për ekonominë shqiptare, pa i hyrë politikës, po. po që ka pasur humbje të mëdhaja nga fondet dhe nga bugjeti. Sot në të gjithë botën nuk adresohen me, ndryshme, me ndryshime në qmim masat për ndimuar populatën. Qmimin e cakton tregu, qeveria në përmjet masave të veta, subvencioneve zakonisht, ndimon shtresat më në nevojë. Këtu nuk e dinit kur bëtë përmëtimin e 6%? Po, këtu duhet dhvim. Në atë ko, në, ka dy arsujen, rrath të parë, nuk e dinim gravitetin e situatës financiare, qoftë në bugjetin e shtetit, qoftë me operatorin elektrik, por më rëndësishme është tjetra, më falit të mbaroj, para se tjeni tërësirë skeptikë. Dhe dyta është që sot kemi një skem që ne mund të kontrollojmë, ndërkohë nuk ishëm të sigur që në kone Partiz Demokratia mund të kontrollojmë një skemën që të shpërndashin parat për 204 familje në nevoj, të cilat të rimbursojnë nga mesatarizimi i qmimit të energjisë elektrike, që sot marin 675 lek në muaj për të uh, balancuar uh, efektin e rritit të qmimit të energjisë elektrike. Për këto dy arsye dhe për faktin që, reforma në sektorin energjisë elektrike, ku reform nuk quaj fjesht faktin që janë mbledhur në tre muaj të vitit 2015, a i sa mblidhesh në gjash muaj të vitit 2013, ose ullja e, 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 e humbjeve në sektor është gati për por për faktin që reform dhe nga fëmënëja është quajtur për afrimi i qmimit me koston e prodhimit. Dhe me thënë, sot ne në treg operojmë tërsisht me një koncept të ekonomisë tregut, parimit kapitalist, leta pranojmë, që në qofë se nuk funksionon një mala apo një shërbim bi parimet e tregut, atëhere pa tjetës që prodhuesi apo ofertuesi do të falimentojë. Dhe kjo është aje që ka ndodhur me oshe ose me qez e më parëshëm. Tani, më lejoni të ju një vetëm një vëzhgjim nga informacionet që unë kam, auditimi dhe lojt në tush në që qeveria e bizneseve doli i parafërt ose gati njëjt me atë që qeveria më parëshëm e kishtë sepse ju kur qëtë në pozitë të atë shmi madhe të tjera doli, këshu që graviteti nuk besoj se ju doli më shumë të pakten nga të janë të që biznesi i kishtë e dhe qeveria biznesit, Kjo është e vretje. Pytja që unë kam për zonjën tabaku është në... Një pyte për ju, një pyte për zotrin. Atere, të thuash, po citoj, zotin Berisha, i shkuri minister, cinizm thot në parlament në debatin që u bëshvillua për këto dy projekt ligjet propozuar nga demokratët, cinizm të thuash në fushatë të ullë të vëshën në 6%, e të pastaj pas taj që mimin 24%, se ju tha të shtullur me mesatarizim, por ata që paguonin fashën e 300 kWh në muaj, që është mamaja ime dhe plot tjerë, u është të rritur. Kështu që në këtë pik, ka apo nuk ka cinizm dhe është apo jo rritje e qëmjit e nërgjis, kurse për juve. Euh, Ministri e nërgjis bëri një, deklaram, një deklarim të tjilë, që edhe Zoti Bushadi po e thot, pra euh, Zoti Gjiknuri, për në sektorin e është i dukshën, faturat thotë, korente, faturat por likuidojnë brenda muajtë, nërkohë që borgjë i sektorit është likuidojnë në 7%. A vini ju re një përmjërshim në sektorin energjis, i cili deri në vitin 2019, si pas planit qeveris, do tjetë fitim për dalim me fitim? Që në pyret respektive. Në qovë se mund të fillojon, diskutimi që... Zoti Bushati bërë të sigurisht që është është i ezeuruar. Unë nuk besoj që ka qeveri që në bas dy vitës që akoma në pushtet, fillon dhe vazhdon po me të njëtën me të njëtën këng, me të njëtën teori, me të njëtën propagandë, e gjetëm kështu, e gjetëm ashtu. Dë vjetë është një kohë e mjaftushme për cilën dojë qeveri që të filloj dhe të marë masa për të, për të zbatuar politikat e saj. Në disa raste, qeveria justifikohet me faktin që ja lëtë shmimin tregut, si në rastin e energjisë elektrikë, në disa... Do nga duhet disa... dhe një vit sot arbenametaj për të konkret, për, për larat e që keni bërri në tëtë vjetë. Arben Arbenemete nuk mbanë mëndë shfartot në një diskutim uh, në tjetrin, por uh, diskutimi që në lidhje me qmimin e energjisë elektrike është i tjilë. Janë 204.000 familje uh, dhe asnjëra për e tyre nuk ka marë sot për rimbursimin. Jo sepse e themi ne, po sepse e thonë dhënat e thesarit, uh, vinë ministrat me radhë dhe në thonë netë pavërteta, nuk duhet i quaj gënjeshtra, që ka filluar rimbursimi o. Ministria e Mirqenje Sociale publikoj para dy ditë procedurat për të plëcuar dosjet për të marrë imbursimin e shmijet e energjisë elektrika. Si ka filluar para një muaj, ku para dy ditë u plëcuar? Jo, të shmimi, energjisë elektrika. Po pra, dhe këtë po them, kështu që do me thënë, së pari njerë koordinojnë me njëri tjetërin uh, fabullin që nga tregoni. Po para të kur ti marrë, do ti marrë, edhe dyti, për muaj që si kanë marrë. Së dyti, Së dyti, ka disa familje që një ndryshimi tjil i shmijit energjisë elektrike, sigurisht që mund të prekja dhe ekonominë familjare, situata është, është shumë e vështirë. Së dyti, unë e kam shprejur dhe në këtë studio dhe në të tjera, që neve më bështesim uh, gjdo aksion të qeverisë për formalizim, dhe si që shë i ti i energjisë elektrike, konsiderohet një aksion që mund të siel formalizim në treg dhe që të rrisi numërin e kontrata, dhe ka pasur më përparat të tila, po sigurisht ka pasur aksionet tila, ës diarkëtimeve, është rritur vendosja e matësave, janë marë e, masa shumë të rëndësishme në këtë sektor. A ka hapsirë për të bërë më shumë? Po ka. Po qëfar përndodhë sot? Nga dhënat që prezentoj ere, të gjitha humbjet jo teknike, që ishin humbje vjedhje në rjetë, janë transferuar tashma në humbje teknike. Po ta shikoni, uhum. nga 10% që kanë qënë humbje teknike, kanë shkuar në 20%. Pa si pas të ka... dhënave tona, thot, unë e kam, kam, kam këtu raportin gram. e eres dhe mund të hapë dhe të diskutojmë, por nga të dhëna tona, qeveria si në gjdo fush tjetër, ashtu edhe në pjesën fiskale, po përpishë që të manovroj me shifrat dhe të hedhi informacion nga një grup në një grup tjetër. Pra për përmishësim sektorin nuk ka? Sigurisht që ka rritjet kontratave, ka, ka rritjet, një rritjet një të kontratave, dhe dhe thot... por, ka rritjet kontratave, nuk ju ndërpreva, ka rritjet të kontratave, por, kumbjet jo teknike që i ndodhin rr dhe janë transferuar në një zë tjetër të në humbje teknike. Në qofë se dhe humbje teknike që do të thotë... Pytje, pytje logike pa. të ardhurat që vinë nga kontratat e reja, a nuk mund përkthejnë një investime në rjetë që humbje teknike të reduktojnë? Pa tjetër, se kjo është gjëja, humbje teknike ndodhen si rezultati amortizimit. Të rritë, po, sigurisht. Po, mm? po humbje teknike nga një vit, amortizimi nga një vit në vitin tjetër, që të rritët me 33% është uh, katastrofë shumë e madhe. Një amortizimi tjilë mundodhi për gjatë djetë viteve. Atërë, ju e shimi të pamundur që në 2019, në si pas projekti qeveris sektori dali me fitim, që, që t'i futëri me qënë si u futëm diskutimeve folëm për politikat majta dhe djata. Vetëm një koncept, energia elektrike e ofruar për ato 204.000 familjet që ndoshta marrë në dimën ekonomike, ose ndoshta kanë asistencë pa aftësie për punojnjës ose për grupe saktuar sociale, është një detyr për të ofruar nga shteti. Kur këto persona nuk e paguajnë dot, atëherë ka shteti për detyr që të gjejë një mënyrë se si mund të imbështesi këto që ta paguajnë. Kërë që teoritë e majta dhe të djatha në këtë rast që vinë janë jan absolutisht zero. është dhe tyra shtetit që këtyre familjeve ti siguroj këtë shërbim. Sëpse në qëfë se shtetit nuk mbron shtresat më të varfra, shtresat në nevoj, atërë e që farë roli ka tjetër, të në marit taksa dhe të në rrisi taksa. Në shumë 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 sekonda shumë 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 Keni dy minuta. Dë minuta. Po, nuk, pa vërsi qërë, të majoranta apo dhe, dhe opozita, të pak nga banga botërore, dhe nga fëmënuja në ndërhyrja, apo reforma e thellë që është ndërmarë në sektorin energjisë, është përkraur dhe është në dhe është një ras suksesi. Dhe me thënë, është e kotë sot të diskutojmë se a ishte nevojshme, pa tjetë e ishte nevojshme, dhe a është i dukshën për mirësimi, është i dukshën për Në qofë se sot... Pyjtja për ju që mos ta... Nuk nuk po të vjoj e kishtë... Për është i tjilë që në bas 10 vitesh në për herë të parë së kemi energi elektrike. E, a është rritur apo jo për fashën e 300 kwh që janë jo një pak njërës shpimi energjisë. Dëmën, kur deklaron, do t'a ullë 6%, nuk e ullë, thua, konjuktura në për regullojmë, rëthoni një raportin, kosto të dhe është logjike të veprojnë kushet e tregu. Në qovë se është rritur për derin fashën 300 kW, kjo do rimbursohet me, me ndryshimin që është pikrish ajo 675 lekë që do marrin të familje. Më leone të ambare. Dhe, pa tjetër që pjesa e humbjes paguaj nga gjithë shqiptarët. Do me thënë, gjdo abuzim që ishte me energjin elektrike, në qofë humbjet në rjetë, në marsë 2015, 2013, që ishin gati 29,51%, këto janë para që paguaj nga qytetarët shqiptarë. Dhe në qofë dështoj dhe një privatizim i cili mund të duke si ku mund të shpëton dhe sektor energjisë elektrike. Dhe në fakt ishte partia demokratike që edhe e privatizoi dhe pas taj e rishtetzoj, njësoj si në Venezuel, këto nuk janë problemet e mazhorantës të soqme. Dhe ta që të themi që për dy vjetë, ne do bëjmë rekullit, ta këthejmë në mënyrë nga e bardë, nga e zezë në të bardë direkte, nuk mund të thuet, por për një vitë, se aqë kanë koqë që po japin reformat ato frytet e veta, është bërë shumë dhe në qovë themi për 2 vjetë do të bëhet ajo që nuk është bërë në 23 vjetë, prapë që është një diçka që duhet Tekor. njohur si... Ta më përre pra se tre fjali kam në, për, të në... Thashi, për sektorin e energjisë elektrike, nuk e themi vetëm ne, sot me të dhëna që meren, në qovë sot për 3 muaj është mbledhur sa është mbledhur për 6 muaj në vitin 2013, pra këto janë para, jo se po ju meren qytetarve shqiptarë. Kësë sistem nuk mund të vazhdojnëte me ato që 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 është në humbje teknike, pra që ishte vjedhje, le të pranojmë. Ato jo teknikët ishin vjedhje. Ta shi, në dhe kur janë bërë, se nuk kemi arë vetëm për energjimë, për po deshe mund të shkëm dhe në të dhëna. Shumë, ba, në në, në dhjetorë të 2014, nga shkëputja e lidhjeve, u pa që po të shikojnë me regull treshi, reshi, paka shumë 1% përqinde për ishin ata që abuzonin me 20-25% të vjedhive më përgjithsi. Pra nuk është se shqiptarët këshin marrë dhe të damë kënë sigur vjedhin e energjin elektrike. Problemi ishte që ata 1% që vjedhin dhe zakonisht e përdorin për biznes, vjedhin fort. Të kjo është problemi. Sot, dje, ata që paguonin, pagonin dyherë, paguonin energjin, dhe në mërmjet parave që qoshin budget në shtetë, pagonin dhe për ata që vjedhin. Sot kjo nuk pëndodhë, një skemë që të funksionojë duhet që mos vidhet. Dhe kjo është ndaluar sot dhe Dekord. reforma i ka dhen frytet e veta dhe unë këtë nuk kuptoj. Partia lëm... demokratike të pak këtë duhet i një këte ka... mazhorancës. Kalim një pausë për visitarë dhe rikëtemi për të folur në ruar të shikos pas pak qastesh për të ambyllu këtë biset me lidhe me rritjen ekonomike e cila nga 2.1% që ishte prashikuar vidin e kaluar është vetëm në kuotën e 1.89%. I këthejmë i sërish në studio, atërë e sektori energjisë që e prejkën, po pra e kuptoj që ju mund tini të dytë pak për kohën, po ky është formatit dhe kjo është shkona. Jo, në jemi knashu, se me knashu me ndërprejët. Ideja është që sektori energjisë gjithmonë është vëritur nga banka botërore, fundi monetarë në kontarë, si grope madhe financiare për finansat e vëndit, uh, ndërko që... Dhe për herë të parë, po thuët që dhe kor, ka dalë nga... Te, po dalim të rritja ekonomike, nga... sepse problemi me madhe është rritja ekonomike ajo që kryon punësim nga 2.1% e prashikuar që ishen rritje shumë e ullët, me ullët andoshtë anë viteve të fundit e prashikuar për 2014, i stadin zori shifat 1.89% e përmendit zonja të bagu. Atere, kjo rritje ekonomike që është më pak se pak, Si është e mundu të japi zhvillim dhe këtë përja i... Në kushtet e... Në kontekstin e ekonomisë globale dhe rajonale nuk është më pak se pak, është 1.9%, pik 9%, një pik 9%, një pik në Gjermanin mund tjetë okej, okay, po jo për Shqiprin, ku është jo, jo, ekonomisë të tonë, po nuk ishte 2% nuk, n, nuk ke pasojat e individet. Po, në raport i bankës botëror, i bankës Shqipëris të regon që Shqiptarët janë ka nuk konsumin. As një nuk du tjetë i knaqur me një rritë 2%. 1.9% me 2.1 nuk është në ndryshimi madhë nga nga statistikore. Me faktin që në tre vitet e fundit, katër vitet e fundit, Shqipëria është rritur nën potencial, kur mesatarja ka qënë 6 dheri 4%, dhe pas taj në vitin 2013 ra shumë më tepër, ra 4 herë gati në në këtë mesatare, kjo rritje është një rritje nga viti kaluar, nuk është në nivelin 2.1%, me gjithatë me ndoj që parashikimi për deri në 3% në vidin e artëshëm, dhe këtë e thot dhe fëmën e edhe banka botërore, gjithashtu e mbështesim dhe ne, tregon që kemi një trend rritës, pra akselerim, nga një 2% që mund të shkojmë deri në 3%. Dhe kjo me ndoj që marë parasysh dhe gjithë reformat e mëdhajt, të cilat reformat strukturore të cilat pa që kanë edhe ato një kostë, letë mm -hmm. të imëse jo dhe ekonomike, por të momentit, sepse janë si aji si e ndërhyrja kirurgikale që mund tjetë dhimshë, po që i duhet pa tjetër pacientit për të përmirësuar, dhe pa tjetër që to kanë pasur disa kosto, sepse mund vazhdoj, në mëndën si doj që tjetë, ndërhyrje në ndaj kriminalitetit, pra zona të tëra që prodhonin lëngë narkotike, ndërhyrje në sistemin elektroenergjitik, ndërhyrje në skemen e pensioneve, ndërhyrje në formalizimin e ekonomisë, reforma këto të cilat dhe për financat e janë përshëndetur nga FMNA, pa tjetër që edhe kanë dhe një ndikim të vogël në ekonomi, por vendosim bazat, shtrin shinat e një zhvillim e ekonomik um, më afat gjatë dhe më të matëshëm dhe më të shëndetëshëm, sepse e kalojnë ekonomi në pjesën e bardë dhe nuk e marrin atë ndikimin nga pjesa e rrët e apo nën iceberg, që gjithmonë ka pasur ndikimet e veta në ekonomi shqiptare. Dhe kjo është për të përshëndetur, më falni, sepse gjithmon të jemi paka shumë shqiptarët mund të kenë qënë dakord, ndoshtë të mënyrë të gabuar dhe me këtë i denë që përsa ko ekonomia informale, apo ndoshtë të kriminale sjellë disa para në ekonominë tonë, është e mirë pritur. Kjo është një tesë shumë e gabuar që duhet të hiqet sa më shpet nga mentalitetit të pak të një diskutime politike apo ekonomike në vënd, sepse skemat të tila kriminalizojnë ekonominë dhe minojnë të ardhme në qisë shëqërisë shqiptare, Dekor. sepse kryojnë struktura paralel, kryojnë të ardhura që nuk kanë të bëjnë me, me, me konkurencen e ndersh me sinë vënd edhe ashtu dhe jashtë vëndit. Sënë të bagu juve, po ja bëj pak më konkrete pyritin, sepse ju në mëse, një, në mëse një rast ju keni denuncuar dhe me shifra dhe mblidhe grupi parlamentar, mungesën e realizimit të të ardhërave. në dy muajt e parë thoni përveç se rezulton më i ulët se sa planifikimi është më i ulët se sa periudha e ardhshme të një viti më parë po ashtu të ardhurat nga tatimet nuk ganat më ulët se një viti më parë të vëshëja tatimi mbi hyrjen e shtuar rezulton më i se sa e, një vit më parë tatimi fitimi rezulton më pak se sa plani 2 mujori vetë qeveriz dhe më pak se sa një vit më parë Do se u akcizat, prap kemi akcizat është taksa produkteve të forta, duan cigare, e, alkohol, për sëri thonë ju më pak se sa në planifitim 2 mjërë qeveritarë. Në fakt, ka ndodhur totalisht e kunder të ati që thotë Zoti Bushati, të dhënat uh, fiskale, të ardhurat doganore dhe tatimore të pak të paktë për dy muajt e para të vitit, janë në të vërtet shqetsuse. Ne e kishim paralemruar këtë situatë, dhe sigurisht nuk e themi me knajhësi që këtë situatë e kishim paralemruar. Uh, është rritur pjesa e zezë e ekonomisë dhe është uh. rritur pjesa informale e ekonomisë. Rënje e të ardhurave në 2-3 muajt e parë të vitit dhe nuk po flasim me 10% me 5%, po flasim me rënje të të ardhurave, unë i kam këtu, uh, 60-20% është mbledhur uh, tatimin bifitimin, është mbledhur 50% më pak se kur ishte 50% me ullët taksa. Pse? 32% të ati invitatorat personale. Ka dy element kryesor... Ka dy element kryesor që neve kemi në vizuar për, për këtë rezultat ka ishte dobut. Elementi par lidhet me rritje në informalitetit Pru? dhe lidhet me, me element që i kanë përmondur edhe zotëri të Crown Agent, se ne nuk në do likoj që diskutonim... 36% sot Banka Europiane për indetim dhe zhvillim e produktit brendë shëmbrut është ekonomi formale. është ekonomi e zezë dhe kjo rritje më. Këture, rritja e këtyre taksave kanë dikuar që bizneset uh, të, të kaloj në informalitet e para dhe e dyta ka pasur dhe një rënjët përgjithshmet e ekonomisë në Shqipëri. Kjo e konfirmuar me, me shumë të dhëna. Rriti ekonomike 1.89% është jeshtë zakonisht qëtësuse për faktin se nga të gjenerohet punësimi. Në flasim për 93.231 të punësuar, kur të ardhërët nga sigurimi kanë rënë në kanë rënjë me 3.8%. Në qoftë se këto do të kishin vendosur 2 ose 3 sektor prioritar për t'i dhënë fokus për të mbështetur e gjithë rriti ekonomike që ka ardhër rezultat i projekte të fondit zhvillimit shqiptar për fasadet e qyteteve. Ndërtimin e kanë blokuar, se po presin që të ndryshojnë kryetarët e bashkisë që të marrin ato që duan këto leje të ndërtimit. Është bllokuar uh, bujqësia, është bllokuar uh, rritja ekonomike në sektor që kanë qenë prioritarë si ne uh, për për ne uh, përmend rastin e bujqësisë dhe të turizmit. Pra ka pasur një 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 pengim total të rritjes ekonomike në sektorët kryesor, ndërkohë që kjo është shoqëruar edhe me informalitet tek bizneset, uh, që të ketë rritje ekonomike, që të ketë rritje të punësimit, duhet të ketë stimul për biznesin. Ndërkohë që këj stimul nuk ka ardhë, nuk është injektuar në ekonomia asë as para, nuk është reflektuar asë në sistemin e kredive. Fakti që qeveria thoshtë e borgjët e prapambetur a dohiden në sistemin bankar që do nëndimoj qarkullimin, kreditimi ka rënë me 3,2%. është në normat më të ullë ta historike kreditimi i biznesit nga sektori bankar. Të gjitha këto, kanë ndikuar si rezultati vitëm këti vizioni që po diskutojmë. Rritja e taksave, rritja e informalitetit, në qovë se ka pasur diçka një ndryshim shumë të madhë, unë e kam përmondur dhe në një rast tjetër, në 2005-2007 me 2013 2015 ka qënë totalisht dinamizmi ndryshëm. Sigurisht që është shumë e letë për të arritur një taks, por që të këthesh në standartin e më parëshëm është e vështirë. Në 2007, patëm një flat rate, tax të shesht, 10% dhe kjo ndimoj në formalizim, 120.000 bizneset e reja u registruan. Sepse ti kemë shumë stimul kur të ulen taksat për të registruar, se sa kur të rriten. Ato kanë dzirë jashtë sistemi, tani një tretën e ekonomisë, kanë dzirë jashtë sistemi 20% më pak të atim fitim, koment, kanë dzirë jashtë sistemi të atim bitardurat personale, dhe qdo, loj, dhe qdo loj gjëje tjetër që ishte formalizuar, me të mira dhe me kshia të kshiat e vetaj, qeveria nuk dhe shtetë shqiptar nuk nisin 2013. Në dojë që opozitat, po pra, një minut, minut, pra. Të kjo pjesë realizimit tardër, un, të ardhër, kjo pjesë realizimit të ardhër, unë të paktën si ekonomisë që kam studuar jashtë refuzoj të hyj sepse më duken si ato kote e verit si realizohen të ardhat. Po, në ekonomi ka projeksion. Po kur dilni dy 3 muajt e parë drejtoreshat i i dëgjojmë me qejf. Po nuk unë unë nuk më keni parë ti shonë më qejf. Kështu që Në Komision e Ekonomie, informacioni që keni dhe në diskutime, ka qënë pikërisht i lidhën me këtë. Nuk më së presi. Ta që me ndoj që opozita do ishte pak edhe më bindë, se në qofë se nuk do ishte 100% e zezë gjithë shka që vëndonë në Shqipëri, sepse nuk do besoj e asë kanë qytetarën. Asë ju nuk keni qenë me nuansat e grisë, kur keni qenë opozita. Dhe ndoshta kemi bërgabima. Okay, ja për këta arsye kemi propozuar uh, 65 amendamente. E para e er, kjo pjesë e realizimit të të ardhore për vendimit tim duhet ishën nga diskursi politik të pakten kur diskutohet Am, uh, për risni, ekonomin. Tuk, jo, jo. Mos i rristin, mos e diskutohet për, për parametër. Projekt ligji, projekt budgeti ka të bëjmë një projektim. Dhe nuk shikohet si, si realizohet muaj për muaj, se realizimi planit e shikohet se mverit. Ka të bëjmë e sajtës në ekonomia. Bash mund të flasim për masat që merën dhe reformat dhe sa ndikojnë këto për rritjen e ekonomisë apo e formalizimin. Ekonomia nuk është rritur me 4%, po është rritur me 2%. Ka shumë për të rritur. Investimet duhet të hecin më mirë, edhe këtu ka shumë vend për zhvillim dhe nëse do ishin dhe investimet më të realizuara 100%, do ishim një rritje akoma më, më të mirë ekonomike dhe mendoj që këtu është një pjesë që mund të punohet më mirë. Kurse pjesa pastaj që kanë rënë të ardhurën nga thotë zonja, kjo është e thamë, është zhvendosur barra nga të personale ka kaluar tek bizneset. Dhe sot thua që informaliteti është Kani 36% më falë. Për nuk ju ndërhyra fare, ta mbaroj dhe unë këtë një minutë shëntim, mas tre minutë shëtuaj. Ta që nuk mund të thua që informaliteti ka qënë zero, dhe ta që që nga 36.2. Në të gjithë, edhe në Greqi ka informalitet, edhe në Shqipëri, do ishte mirë të ishte zero, për këtë po punohet që tullet sa më shumë informaliteti. Mendoj që reformat kanë filluar të japin atë efektin e tyrën ekonomik. Këtë e ka thënë dhe FMNA dhe Bank Votore, dhe, dhe posë besua të rvinën, ose partinë socialiste, apo mazhorancën. Jemi në rrugun e dur, dhe në qofë se do të ishte ka që thjeshtë që ne të, të rikëthenim atë dëmin që është bërë në 8 vite, do t'a akishim bërë dhe në 6 muaj, por nuk është ka Kateri, që thjeshtë, nuk jetojmë në ne, botën e qëndirave, ku për 6 muaj mund të rikëthenim një dëm të shkaktuar në 8 vite. Ne, ne lëm një ftesë të hapur Për sëri... Qëfësën lejojt një fjali e fundit. Një fjali e fundit. Uh, Për tiranë. Në qëfëse kanë pasur këto një opozit më konstruktive se kjo, që 65 amendamenti ka propozuar, ka propozuar rezolut për integrimin, ka bërë shumë propozime në konkrete edhe diskutime në komision, se ne jemi në të njëtën komision, komision e ekonomia, dhe, dhe si drita amenatë në ndryshimi, falenderoj... ndryshimi me blokimin tua, ju nuk besoj që kanë Ju falenderoj, ju falenderoj, falenderoj të dyve, lem një ftes të hapur për të parë zhvillime ekonomike dhe pa politike tete. në të ardhme, në nëruar të lishikus, duke falenderoj Rëvim Bushat, në deputeti partijës Rita Tabak, në deputeti partijës demokratike, kalem një pausë publicitare, dhe rikëthemi për par një informacion për rrugën Në arbrit, sepse sot në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë ka filluar shqyrtimi i procedurave për dërnën me koncesion të një kompanije kineze, ku zënja tabaku u dati ka marrë fjallën, i themi pas pak.